Shikues të nderuar, gjendemi tek varrezat e Sharrës këtu në Tiranë. Arsyeja ndodhjes tonë këtu është sepse kemi ardhur ta vizitojmë varrin e ish udhëheqësit komunist Enver Hoxha. Ky pra është varri i ish udhëheqësit komunist Enver Hoxha. Arsyeja ndodhjes tonë këtu është sepse këtu ndodhi një fenomen i çuditshëm. Çfarë ndodhi me truprujet e varrit të Enver Hoxhës? A dëgjuan ata në të vërtetë britma dhe ulurima gjatë natës? Pse nëna Terezë vizitoi këtë varr në vitin 1989 bashkë me zonjën e tij Nexhmije Hoxha? Për këto dhe shumë të tjera na ndiqni vetëm pas pak në studio. Shikues të nderuar, mirë se erdhët në program. Kemi ardhur në Tiranë ta zhvillojmë një intervistë me një person shumë interesant. Do të flasim sonte për një fenomen paranormal që ndodhi tek varri i ish liderit komunist Enver Hoxha. Mysafiri ynë sonte është një njeri shumë karizmatik, është shkrimtar, ka punuar në autoritetin për informim mbi dosjen e ish sigurimit të shtetit, ka qenë ish ushtar në regjimin komunist. Me neve sonte është Marcel Ila. Faleminderit që pranove intervistën e dashur. Faleminderit për ju që kërkuqiun të jepshë këtë intervistë. Do të flasim sonte për fenomenin që ti po besoj je në dieni tashmë sepse ke botuar edhe një shkrim në Facebook-un tënd lidhën me fenomenet paranormale që ndodhin tek varri i ish liderit komunist Enver Hoxha. Çfarë ndodhi më konkretisht? Ai u bë ky shkrim u bë shkas për arsye se një njeri nuk po ja përmendni emrin, deshti të denigronte ardhjen e nën Terezë. Domethënë nën Terezë ka ardhur me 23 gusht ditën që 89 në Shqipëri, në kohën e plot të diktaturës, një vizitë e paspjegueshme, një vizitë e paqartë, edhe kryesisht për atë masë populli që ishin përsekutuar me të vujtën, edhe që nuk e kuptuan, e keq kuptuan, e përfolen. Kjo ka mbet një fenomen i pa tretu në stomakun e shqiptarëve. Atëherë, një vite e këtë rrëth, noshta dy vite, ma parë një person për ta denigru këtë vizit, tha që nën Tereza, kështë shku të burrin për Hoxh, edhe tha me ironi që të merte prej regjimit komunista saj ku e titullin e heroin e punë socialiste. Atëherë, unë i thira kujtesë teme, edhe kishe dy elemente të cilat nëriqonin arsyn sepse ka nën Tereza. Kë u bën shkak që unë kam publiku në Facebook një shkrim i cili është i përbëm nga disa momente për mu interesante, dramatik. Sigurisht edhe për audiencën. Atëherë, me që po dalim, po himi njëherë në temë. Kam bë ushtrinë në vitet 1984-85 në bunkera, që do ishe nërti buqët e gjenjo, dhe nërtoshim bunkera në për, me që ishe në Shkodër, në zojën e Shkodërs, dhe në mërshin në makine, në shetishin në për pika ku do të nërtoshin. Strategia e regjimit ishte mendote, kishte një frikë, një mësymje, mësymje nga Jugoslavia, mësymje nga Bashkimi Sovjetik, mësymje që bota tjetër dhe të mësynte. Atëherë e gjithë Shqipëria, kërësisht Kufini, ishte i fortifikum me bunkera. Detet, male, kodra, fusha, gjithkun. Edhe kishim i punë shumë të malë dhe nga mërshin qënë mjesë në gjashë sa delë të drita. Edhe dersa ishte verë, shkojë dhe në nëndë marames nëse ishte dimen. Ma pak. Atëherë, me datë 11 prill 1985 vdeq Enver Hoxha midis një pikëllimi të madh komunizmit shqiptar, midis vajtimit të madh dhe majmës së dashni. Ata telekronika, ata programe që i kanë ndërtu, thuse natyra çon dhe natyra përbijet e shi. Kena pa vetëm këta fenomena s'gja më tepër. Në shtator të vitit 1985, sjedhi një djalë në raportin tonë. Një ushtar. Ushtar. Ati ushtarë e sollin prej gardet.
përse se ushtëria ishte me hierarki, si thush. Më të privilegjum të ishin garda, që rushin u theqen. Këte kishin rushime speciale, bashkën stërmite, kishin veshe, kërët në shme. Më ndëm ishin armë të tjere, ishin tankistat, ishin aviacioni, ishin... Më ndëm rapa vishin atë që bashkën shërbime, kishin drejtën për armë, edhe në fond të që s'kishin drejtë për armë, edhe ishin bunkerat, ishte gjenjëja, arma gjenjës. Armë si ishte, apo ishin forcët e gjenjës. I që këtë djale prune për denim, për i gardet, e sot në raportin tonë. Ai erdhi i pamësum, kuptohet që ishte një familje e privilegjume, familje komuniste, se ato që shkoshin në gardë të Republikës për ushtar vishin na të kontrolum nga familje komuniste, nga familje me përbëmje të mirë politike. Mm-hmm. Edhe ky djalë ishte grimi një shok të vetin, kanë zjarë revolet, kanë dashtë mu vëra, për i gjatë tjilë në putnolt atje, atje për me shu, atje kanë që një për i ka ishte, këtë prune në veri, në Shkodër në ishte. Atje ishin pak mujtë për më maru ushtërin a i, i bitë 7 orë dhe 10 orë. Kështu që kë ishte i vetëm, ne kishim për ushtërin për i, fillimit me që t'alë dhe katësh, dhe po vishim në fund, kurse kë ishte pun pak javë, një javë dy. Atje fillim ju afru, kush më t'ishin shok? Reporti i gjenjës ishte bërë nga dy elemente. Elemente përsekutum politik, fëmijët përsekutum politik, edhe ata që kishin pas probleme, që u rrashin, ishin hajduta, grabica, njerëz, ishin njerëz ordinera. Pjesa tjetër ishin familjeve të mira. Ky e studiemi një herë dhe filloi mua afru me ata që ishin ishte burgosin politik, edhe pse për mamën e vet familjar ishte komunist. E më imasi tash ne po hashim buk. Bashkë me dy shokë, ishim tre vetë, erdhi ullë këmë e ne, edhe ju frumë dhe në ata që kishim. A unë, për mos me lanë pa fjalë, për mos me lanë shumë të heshtën, e të tërheqën, i bëj pytje, të shemën ati nuk e maj menë se kush, e mba shumë vite. Edhe i thëmë, a je më mirë këtu, a je më mirë atje. Të vore e Verozës. Dhe më thënë, a je më mirë të garda, ku ke bëzat e, apo... edhe një mënyrë të prejme, të vendosën, pa hezitim, dhe të këtu thë jam më mirë. Këtë e vë këtë përsie, këtu më mirë. Këtu ke punë, të s'ke bukë, jepë shirëtëm groshë i pilaf. Kërse ti kishë mëshimet më të mirë, kishën... po këtu mërë, mënyrë pa diskutu, shë jam këtu më mirë. Po pëse e më mirë këtu? Pa hajtë din, thashtë të më në bashkërbim të vorën verit. Unë e poshën së hynë, që dëshë më thanë. E ta shokët e mi e pane, i thëmë se që dë më thanë. Po dridhë të borri, si dridhë, ure në gjojnë klithma, ka të të mendë të që është. Ato e aferri mërta, ka klithma, ka britma, për i orës 2 nësë dhe në 3 nësë, që nuk mundet më nëjë njëri, ato të ka tërën diti. Këta dy shokët e mi pa të frikë, u që në ikne. Unë meta me te, por e pashë në sënë, mësë ishte i qmenur e i. Mësë e i marë, i gjarë se kështë dhe ju kur, e pashë me një kuriozitet. A i kuptej se unë po i dy shoshë, mësë ashtë i marë, e më thamë besa. Më besë që është e vërtet, këtë që po të thamë. Janë qmenë 27, kanë shkojë psikiatri. Dikur bëtë shërbim ju shtë ari vetëm, sot janë dy me gjithë oficerin, edhe i ka kapë friga gjithë, a një të merë. Ishte hera parë që në gjoshe këtë gjahë dhe e depozitova në kujtesë. Marë, këtë ma betë maru më shtërin, nuk u përmëndë ma këtë gjahë me këtë djallë. Ikuaj, erë demokracia, nuk e një me ma, nuk. Në vitin 1995, pa që i bjen 10 vjetë të manë për i kësaj date, një italian, një prift italian, Padre Flavio Cavallini, më thotë mu, apo më përcja thë dene në basan, di ishe italishten, si përkëthu si ti, kishe shpin afrë këpëshi në Shkodër. I thash po. Ky po Shkodër për arsy se për gjithë, për jugun, ishte një far Ivan Diaz, ishte nuncia apostolik i Shqipërisë atë kohë. Edhe kishte zonën për Elbasanit e deri në fund, poshtë. Edhe organizuat i takim me klerin e kishte thirë për dhe Flavio. Marrën takimi me te, ata najnë, unë najja jashtë, marrën takimi me i klerit edhe përshkem në hangër bukë. Më ftojnë edhe mu, se unë kishe ardhë, mi baj përcja dhe për dhe Flavio, për si atash. Atër ullë me hangër bukë e maj mënsit e shë ullën gjithë, edhe mu më qëllu me naj... Mi disi sofroj një prenqe që ishte arbresh. Edhe këtu ofër, një që unë nuk e njifshë, më prezentu më vonë, e kishtë em Dom Gjergj Gjergji. E maj më ndojnë e fëtyrën e ti ishte
brun ftyr me flokt zez për që kishin fillu me u thinjë, dhe më kishin me kohën dhe edhe përrin afrmejet. A i nuk e dite, së në ishën për këthys, po kur e mori vesh që unë flitë që Shqip, u këthy nga unë edhe më tha, po ndojë shumë të Shqipnia, dhe shme më futë në temë, se më pa që ishe lërgë, nuk njifte kërë kushe, më se më nënë pa fjallë. Po ndojë shumë, po i thash, po ndojë shumë Shqipnia. Tha, kur kam orë për herë të partë, tha ka kënë shkretime madhe, shkretime të mërshme. Shkretirë e plotë, i thamë, kur ke arti? Të këtu se kështë arë 1991 e 1992, me hapjen demokratike. Mu tha ka mërë 1989. Mu si ishe këthejmë, ti ke 1989? Po, tha. Me thënë dhejti nuk e besove, se nuk lejoshin kënd, me kënë prift, me i një prift me 1989. Thash, a ki kënë prift atë ko? Po, tha. Po, si të kënë nënë me hi? Kam hitha me Nën Terezën, me grupi që ka përcenë Nën Terezën. Kur ma tha këtë e majmën dhe si jam këthy, u këtheva me vrullë këka e edhe i thash, si ka orë Nën Terezë, thash e ka shku të vorrje në verit. A di se e shken Stalini Shqiptar, a di në sa vujt i ka shkaktu këti popull, si shkën direkte e prej aeroportit, pse ka pranuat vizit, a di në sa turp këna një në gjithë katolik Shqiptar. Për atë që kishte masakru popullin e vetë, si shkëje e për çka, është e pa falshme. A din sa është skandalizu Shqipnia. A im një gëmë, tha, ka dalë mërë djallë, tha, ka dalë, tha, se ti nuk e din si është puna. Si, tha, është, ti si është puna. Si, tha, është. Tha, aja ka orë, tha, me një kërkes që i ka bënë në Gjmije Hoxha. Bashkë me Rami Zali. E Rami Zali, ja jo. Rami Zali nuk ka shlu të vorri. Ka kënë në Gjmije Hoxha, ka kënë vajza e në verit. Ka kënë një përkëthy, se di shka e tje, ka kënë grush shumë i vogël njërzishë. E kej, telekronikat mundë me i gjetë. Po, sigurisht. Edhe tha, i ka që tha, një kërkes, tha, në Gjmije Hoxha majnë një letret personale me një farë Ylli Popa. Ylli Popa ka kënë përkëthysi i familjes, ka ditë rusisht dhe anglishtën. Ylli ka përcjell Enver Hoxhën, ka kënë përkëthysi në Moskë, 1960 në rusisht, edhe më i mërë ka kënë përkëthysi për Mehmet Sheu në Angli 1960 në Amerikë. Se Mehmet Sheu ka shku 1960 në Amerikë për para, ka dash me marë si thush një dhej aprovimit nga presidenti Amerikan, Eisenhower. Edhe ka dash me di që nëse në prishnë me Rusi një që do të bani, administratë Amerikane i ka thanë që mështë keni problem, prishnë ju me ta se nuk doshin që të veshën raketat bërthamore, më të veshën bërja deratikut afër pranimit, prishnë si ju super kërkush. Kur mori këtë garanci, Enver Hoxha ka shku si trim ati në Moskë, e ka dit. Edhe ka bëj një ultim, dhe mëhen ka shku me avion, më ndi ka këthy me tren, për mos mi ba asin që ata. E kishtë marrë garanci. Për këthysi, në Amerikë, i Mehmet Shehit, ka kënë Ylli Popa. Këtë fakt, këse gjënaj, më ka kalzu një mikë jemi që ja kënë burg, që vonë ka pas oficerin shëqnu, se me qëtë ka pas burg, e oficerin shëqnu si ka të regu, për i këtë punë ka shku me meti. Shkurë pa, Ylli Popa dite anglishten edhe rusishten, ishte përkëthysi i besum i familjes. Ky ka shku me letë ndorësja, ka dhe në Gjmija, që nuk e din as kush, edhe ka shku në Kanada. Me ta ku në në Terezim, i baj këtë ftes të kërkon në Gjmija Hoxha, ka nevoj për ty. Edhe unë i thash, po, për çka? A i më tha që vorri u drillte, u ndigjoshin klithma, në qëmija kështë e filluar pas dorpë. Edhe do të që jetë vite të bate një lutje që këta brit për mos u ndigjoshin ma. Edhe unë me ta e lidha me një herë me ngjarjen që më ka ka dzoj djali, e nuk banë shumë vite. Por e ku... Këtë fjallë të ka dhëmë për cilë si i në Nën Terezë. Një, po, dëmë Gjergjë, Gjergjë, unë i besë, kam këtë po rrënë, nuk u të rraj. Si mundë me rrajt për i gjatë tijë, ma ka thënë aj. Ate e lidhe një fakt bëj tjetër. A i më tha mu, i thash po, i thash a din se sa dhe t'i kushtote, nuhën kjo vizit të vore në vore, a di si dhe t'i interpretote. Tha nuk ka mujtë mi thanë jo. Po pse? Po nuk ishte vetëm qeshtja, dhe më ishte një gru që i kërkote në erë. Më neja mund të këthete, aja ka të tyra sa jashtë. Me këthu njërzin zotin, edhe zhde njëri që është një pikë hezitimit, aja shkën mi dhe një dorë, mi apru ndryqimin, fejnë, fjallën. Por, tha, ja pa sharri në randë. Pse? Pse, i thosh, ja pa sharri në randë. Tha, se të manat na, tha, kur ka shku të vore, ka bë një lutje. Kur kena shku të mërme me fillu meshen edhe lutjen, si me ka një dorë e
fuqishme, ka gudit, për, e ka shemë për tokë në Antaresën. Arë infarkti parë që ka pësë vëgjën që në talë të ndonë në Shqipëri. Po pëse i thashe po sharrin e ja? Tha ishe si një hakmarri, ati demoni që e përzuni. Nga varri e Verugjës. Edhe aty, aty ishte një kol për tjetër në këtë filë, këtë një e paspjegushme. Edhe tha, thanë që ajo vazhdoj, dhe më thanë, Nën Tereza ishte gjallë, dhe të kojnë që në talë të pesin. Ime që në talë të pesin, ka dek në talë të shtatin, në talë të pesin vute nga problemet të zemrës. Edhe nëse shikirni në Wikipedia, Nën Tereza thot që infarkën e pse ime që në talë të nënë për e kërë. E ka pësur Shqipëri, më ka thanë, aji. Kërë që, unë për një kaqëdi, në vitin me që 94, e keni prep në internet, që pe thëmë vetë, e keni mund gjenë. Nën Terezi kanë bëj një lutje, që quhet lutje egzorcizmit, për me lërgu pranin demoniake. E keni internet, e, nuk kem të edhe. Është i Peshkuj Kalkuc, e ka autorizu, i ka thënë që bëni një lutje lirimit, një lutje që të përzat efekti demonit. Për arsy se ai demon e ka njek mrapa, ka përsekutu në Antaresën. Demon i varit të Enverhuqës. Pa, nuk i di, është ai, është i tjetër, atë janë shok bashkë me një tjetin, a ka shku, ai e të kushe ditë si funksionojnë. Por në Antaresën ka vujt këta fenomene, e gjenë në internet. Aja kishte shqetsime, kishte trazime, kishte pagjumësi, kishte... Dersa ja kanë i kanë bën këtë lutjen e egzorcizmit në është shqetësuar Nën Tereza. Por problemet e zemrës i kanë mbet. Dhe që këta janë nga dëshmit që kam dëgju unë edhe këta i dëshmoj. Dhe kja është ajo... Por shpesher përfitet që edhe dëmonë edhe vdekja e Enverhuqës ka qenë e dyshimt? Kush? Vdekja e Enverhuqës. Beso në ditë që djali vetë, Sokol Hoxha, e ka akuzu shpesher mjekun e ti personal, Lisov Kallën edhe në Gjmi Hoxha, nënën e ti. Shqipe, doktor personalin vë Hoxh, ka ken Ylli Popa vlëja Gim Pops. Ma vojnë, Ylli Popa ishte kryetari Akademisë Shkencave. Ishte mjek, ishte i figur intelektual, i vërtetë. Intelektuali është e që interesohet me shumë seriositet për shumë fusha. Më di, shumë vite për para kam bëpa një, ka kënë Itali një kryeministër që kishtë emin Giovanni Spadolini në kohët komunizmit, për shifshe lajmet dhe kishtë shku në Malt. Kishtë dalë me një barkë, bashkë me ata rojet, edhe për delte për shikjot të disa vende. E Malta ka shumë histori, për histori e më të dhinshme është kohë e pushtimit turkë. Në tërshë kanë banamin, kanë gjujtë, kanë shkatru fshatra, qytete, kanë vraj njerës, kanë prej krejna. Edhe gazetarja e pyt për ti, i tha, zoti president, pse ke dalë këtu? I tha, kam dërtha me pasë, se në këtë vend të bëj një betej në vitin kaqë, këtë vend të bëj betejt në vitin kaqë, këtë vend, ojo meti, habitun. I tha, po, ku i din, tha, këtë gjanët, po, më të janë, ba, ta kam lecu në i faqe. Që faqë të ke një hëni shumë të maja, dhe për ti mduke që e intelektuali malë, a i qeshi. I tha, që ka dhe ma intelektual? I tha, intelektual është ai që din mirë një zanat vetën, zanatën personale që jetën me te, edhe me pët njetin seriositet din shumë fusha tjera, po që nuk e në të interë nuk përfitë për e tyre. Njëm ka për shtypi. Kjo që Ylli Popa ishte një dhe intelektualit. Për pas ti ka qenë Isuf Kallu nëse zgabaj. Isuf Kallu ka kënë doktori e në vërhoz për diabetin. Pa. Kurse Ylli Popa ishte për kardiologjin, ishte kardiolog. E në mirë kishtë disa probleme. Atër, a i thot në një gazeta Panorama ka butu, vite për para, ka butu një intervjist gjatë me te. Edhe të regonë ata ditë të fundit e në vej që ishte dhe më thënë, i raskapitun ishte i dërmum në smumja. Dhe kishte qurë në gjmija, u interesote për i Tiranët, u interesote për i lachet e reja që delqin atje, se kishte probleme me veshkë, atyre probleme me mendën, se kishte pësu një insult cerebral, një me që 72 nuk e mori vidin kurma, kishte problem kardiak me zemrë, kishte problemet e diabetit gjitha bashkë, bashkë një orkestër smunë e shë e lovullë shë në verë. Bile në një intervjist i Isuf Kallu e ka thënë që kishtë dhimje e fështirësi nazore të paspjegushme, të paspjegushme, dhimje të të mërshme, vujtje të thella. Ndikushtjet e mërtësin në shkrim për i Zotit për që ka bo.
O e thote që janë simptomet e smundjeve që. Atëherë, ky ylli popa në një intervistë tregon se si e ka qenë në shmia hoqa për me blit disa ilaqe të fundit, për sësi ilaqe të besoj si vedini, domethënë aplikohen mi të smurt, e nëse kanë efekt atëherë futen në përdorime, shëshit farmaceutike i marrë. Pra doktorët që i ndjekin, terapistat që i ndjekin terapin, shpikin i preparat, preparat i metikufizum, atë nëse ai ka efekt të një, të dy, të tete, kote, për të një grup, atë mi një herë rekomendohet se pa të efekt, nëse ka efekt, atë këlloj preparatit në gjmija e niqte për enverin, edhe i thanë që është një preparat i mirë, i ri që ka dalë. Atëherë thot, në këtë intervjist, mund të gjeni të Gazeta Panorama, që po bëjullu i popa, një thot që shkume në Paris për me marë, sa kishtë dalë, për ishte rekomendu në farmacina, për nuk ishte hapje, por sa kishtë dalë ishte banë publik, edhe e morme. E morme tha, por të aja farmaci që e morme, me që në allo një që ishe, gëtë me thënë që ishte jashtë, për ishte për, e ka një termë ja, që është nuk është për shqitje, por është një dhej eksperimentit, është, ne a kishë ndonë, si punë, është e ja faza që kalohet në shpike, në eksperimental për në përdorim përgjithshëm, ishe këtë fazë nërmjetme. Edhe në këthyme këti lashta, edhe erdhëm të shpia e në verit, si ishte doktorinit të shpia. Tha kur kena shku me këti lash, në ka dalë Ramizalia, në që me dalë në gjmija, në doli Ramizi. Një në tha urno, i tha mishtërështë nuk ka një shërqe në gjmije për këti lashin. Aje po, tha e ledzoj që këtu nuk ishte për përdorim përgjeshëm, për ishte për eksperimental, nuk di qa. Tha merë futen qantë, tha mu. Në takve, futen qantë. Mus deklaro se e ke futen qantë. A futa, tha nuk mora vërse për qa, mas dy diqin vërë hoqa. E ka di që është në fund, Ramizi që shumë dinak, shumë i veqa. E ka di që ishte në fund tjec, por nëse do të aplikote, do të vdiste, e do të thote që e vrane këta me ilaqin për e Francet. A i në përshdo jetën, thane, se kërkushin me gjeqi, e në verë në mund të avrit e dikush. Fakti që na nuk e lame, kur vdicin veri, thot ylli popa, e kuptun që Ramizi në përshdo jetën. E në veri dyshote, kë ylli popa një intervjist, thot, kam keni herë të në shpinë e në verit e kishtë një maste për të madhe librësh. Shumë të madhe librësh. Me të fëteti ka pas të librë në verit. Një dhe një herë, më tha, unë isha tje, mori librë, më tha, shikjo, tha, kjo është i librë, tha, që të regonë se si Stalinin e kanë me doktorat. Tha, ishte i kërstim që unë isha doktori ti, mos shkojnë me andë dhe se më vret. Më tha, ga dhjo drila, të zore këtë librë tjetër. Edhe këtë tha, një prej diktatorëve të Amerikës Latine, edhe këtë tha kanë vërë doktorat. Pra, e pa që kishte një literatur... Koleksion. Koleksion që niqte doktorat që kishin vërë, në në ta lidhët, pa aje dy shote, ka mu si që hapë fjalla. Por, kë i Sufkalu i ka rujtë, që të dushë ka kënë diabetin që e niqte në aspekt diabetin. Mi qëra Muhabeti, i Sufkalu, kote fundit, nuk e di, shumë bënë 3 vjetër, 3, 4, 2, 3, nuk e di. Ka shkru një libër që në bloku. Bloku, po. Ka dash me tërgu, si e ka pa i, si e ka perceptu blokun. Bloku, besej se ju e dini, të që është pavërse geografisht e një zonë këtu, por ka pas një organizim që ka rëtë për ditëm atë e për t'ju përsos. Për herë të parë, bloku është nërtu në vitin 27, 25-6, e thot një farë, Oakley Hill i ka kënë Amerikan, i cili ka punu me UNRAN, dikur ka kënë Shqipërin në kone zovët, me që aje njif të Shqipërin, Oakley Hillën e patë të punë Amerikanët si nërmjes për të qeverisë shqiptare, edhe nima që të bite UNRAN. Një natë ka thirë në veri në shpinë e ti me pëse duke, ishte kryeministër, edhe në ditarën e ti ishkërun që zona e blokut, arë zona, një zonë të që është në periferi Tiranës, shpijet e reja që në t'ju sekwestru prunarve, është erujtën mjaftë mirë me trupa të pozicionume që bëjnë shërbim gjithë kohen. Por, në të kohë grufet këtë që është 25 nuk është marë plëtsish bloku. Bloku është marë, pra shpijet e në verit e para, bashkë për shpijet e koqit zodzës.
Ma ne mërë një blok tjetër, ku kanë orë dhe kanë hitë, Tuk Jakova, ka Bedër Ispahiu, Omer Nishani, Sejfo Amare Shoba, ma ne kanë orë të mërë disa blok që tjera si ishin paralele, pa. Ma ne kanë fillu të mërë blok që këne e në këta onë edhe ashtë rëthu për e me të blokë. Ka orë t'ju zgjanur, në vitë me që në 50 blokë ka kanë përfundimisht, dhe më hanë, nuk ka zgjanur ma. Edhe aji u flishin, si thush, misteret e blokut. Për që kam në gju, unë, në më thënë, ishte një ferë, blokës ishte kontrol. Në më vetëm të shpija e në verit mund të sjëshin 60 vetë, 70 vetë që bashkë në roje. Garda, polisë dhe civil, gjithë të ku. Ishin roje ashtë, roje në borë, roje në katë parë, roje sipër. Në më ishte një terror që ti u dyshote gjithë se cili njëri. Edhe i që shërbete, edhe i që ishte guzhinjeri, thoshin që nëse nëllë një armatisë, dy të pusim kërët me gjithë familje. Ishte i terror. Po, e përmend librën e ti, dhe mon librën bloku, Isuf Kallo? Isuf Kallo të regonë se si, si ka hi për të herë pare në bloke, perceptimi që ishte bloku, nuk i thot gjithë të detaje, po a i të regonë se si ka hi, dhe më hansi një doktor që ka hi deri, edhe në fund, ma i bukra gjithë të varë se familje edhe psik ishte besu jetën e në vejë zbesot e në te. Po shaun, një prej këtyna vizite në Teres, që kënë në Teres a ka një mesin të altë nënën, ka rdejt të shpija e në verit. Edhe ka himëran, edhe i thot që në Teres, ja ka puth të gjmija hoqja i puth i doren. Edhe thot, si kur e në vërhoqja ti ishte gjallë, du të përmys të në varë për e të merit. Ai që se kishte lënë me hi, ai që se kishte lënë viz, ai që se kishte lënë me hi kur i ka vdek nëna, se ka lënë kur i ka vdek motar, nuk e ka lënë as më shkuen baj vizite varri tyne, u pritë në shpinë në vërhoq, u pritë mendërimet më dhe ty putë në Teresa Dorë, dhe që ishte një, a i thot ishte pas pjegushme, që ishte këndryshim kursit, nuk e mori vesht as kërkurse për çka kardhaja, hermetizm total, unë që ishe doktori nuk mora vërgja, se kam dit, e nuk e ka dit kurse kam dit, unë që ishe në shpi, se ka dit as kërkush. Që të regon që ishte një fakt misterios, për ashtë thirë për një diçka në Teresa. E ke libën e Suf Kallos, shkot e vizita në Teresa, edhe që e të ta një mister, ashtë e pas pjegushme, nuk ka spjegime. Dhe më thonë që realisht... Ka pasi diçka shumë diçka shumë misterioze. E fshet ashtë i kjo, që kishte fillu me hapë fjallën e për Tiranë, që të vorrejnë verit, në gjojnë britme, në gjojnë klithme, e ja ka dash me shpetut. A ishte, se të thush, zoti kësaj toke, por zoti kësaj toke pu deskreditote se unë shoshin brikma, e ka dash me shpetu këtë mërë. Kështë që nën Tereza i shkoj edhe me shpresën që në qmija të këthete, në qmija nuk desh më këthu, po desh me kërë punë e vetë. Ashtë ka që vërtet kjo, sa që në qmija është arrestu në vitin 1991 për shpërdorime, ka dërë dhe në gjyqë, e më dhe është dënu. Murgeshtë e nën Tereza këtë ko funksionoshin, kishin hapë qendra, shpijat e tyne. Dy murgeshë, se këta lëvizin dy kanë ty, nuk lëvizin vetëm kur. Dy murgeshë kanë pas detyren për me shku të burë, për me taku në Teresën. Me folë. Mi kërku të pranote që Zotë i egziston. Tu pënote për ateizmin e saj. Tu pranoshin për luftës. Tu pënote, po në gjmijës, i ftoshin për në pënesë. Se ju keni bërë gabime të mëdha, ja keni quajtur një popull në ateizëm, ja keni vrarë lidhet, ja keni hjek me ligj besimin në Zotin, pëndoj ju, besoj Zotin, Zoti ja gati me të falë. Dersa në xhmije ka dhënë ultimatum, mos më vini më, nuk du më unë të vdes ateiste. Ka lënë me kuptu që në xhmije nuk ka pasallë më këthy, ka pasallë me kryenjat punën e saj, pra më ju hjek ajo dëm ka turpit, edhe kështu ka në ullë. Në mamë ka vdekës i ateiste. Vdekës ateiste. Sigur se bashkërti i saj, e mere. Sigur se bashkërti i saj. Që që janë, se që ka nëllë nërta, nuk e din kërkush. Në ma se ai dialogu i fundi, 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 është takimi që Zoti ka me kërjesën. Ne na jeke drejta me pa. Asë për kuriozitet nuk e dina, asë për mundësi nuk e dina. Asë kërkush nuk është i pranishëm dialogu në fundi, për di Zotit e shpirët, e di kërkush. Por sigurisht ju besoni në fenomenet paranormale. Nuk marrë me këtë punë, nuk ka punë e me të besin fenomenet. Unë jem dishmitar, një, dë, të shtinë, këtë rasat di unë din ti, sa besin, unë besin edhe ti. Besin e qim në gjemë. Po shtonë përgjithsi, dhe me thonë, besin në fenomenet. Unë jem besimtar, në kuptimi, jem katolik, jem besimtar, i besoj, dhe me thonë, fejstame, por jo, në specifike
në kuptimet e këtyne paranormalive, si po thu. Por kjo është një rast me plot mister, është një rast, tjetër nuk di. Një kjo është një rast i paspjegushem, ose nuk ka një spjegim tjetër përveç kësaj. Se nuk mund të vijë Nën Terezë me. Po është paradoks me orën e një vend komunist. Nën Terezë me hin shtëpinë për hoc. Edhe më e bukur e thotë Sufkaloja. Më e bukur thotë kur hinim rand pa një portret. E tha po ky kush është tani zhmia? E tha Nën Terezë në zhmia hoc. Kush është ky burri? Tha ky është ata që kishu të burrit ti. Po Nën Terezë s'ka pas as idenë se portret. Se kush është në vend? Jo. Pra duke që i ka thënë hajde e të lutem shkë të vorri, e kanë marrë, kanë qo patit, s'kishte shkel kur për i aeroportit dhe të vorri. Bile edhe i lanë edhe me vizitu ma dhe e vorri në naunës edhe të motrës. Ma ndë i mra pa shkoj, por nuk e ka ba trektin, kuptimin që po të bej këtë që... Jo. Nën Terezë ka ardhë posa qështë... Por që e ka posë dalu me e ka vizitu dhe vorri? Me që ashtu, ka vizitu vorri në naunës, e di më ndëj që pa të shku dhe të ishpia saj se ka njetu për një kohë në Tiranë. Në gjmija gëtë saj kohë e ka marrë një gru artiste e madhe, Maria Kraja. Ishte katolike ajo, edhe si thushe ja tashoj Nën Terezë, ishte një zoj gruit, një kangtare me famë. I kërkoj, si thushe një dhejtë përbashkëtet. Gjatë ditëve që në inqymin në ndërresa, më në iku e smurë, iku me këta problemet të zemërës. Që që a besoj unë për në vendë, s'ka rëndësi a besoj unë, s'besoj unë. Unë kam një rast, një të një rast e është në dy episode. Episode me ushtarin, episode me Dëmë Gjergjeshin. Nëse shifët kronika, që është i gushtë, e përshën të allonë, ka shumë mundësi që t'jetë Dëmë Gjergje ati që ka përcjallë në ndërresa. Sigurisht. Sigurisht që ka qenë... Nëse kërkohet, unë s'kam kenë, unë nuk di, unë dëshmoj një këta dy pjesë të një fenomenit kompleks. Unë falenderoj shumë që gjetë e kohën dhe mësinë dhe hapsirën, që të diskutojmë lidhjen mbi këtë fenomen të çuditshëm, them, paranormal. Një rast unik. Unik. Që përbëhet nga dy episode, që më kanë tërgu dy persona ka rritërshem, që nëse i bashkon bashkë dhe vend dhe deklaraten që është libën e Isuf Kalus, nëse mledhë dhe këto grimcët që janë për internet, që është egzorcizmi në interesën, së mundi me që në talëtë nëndës, aty del një kuadër i malë, si një piktur, del i kuadër të cilë vetëm një vend spegojnë, që varë jenë verit, kë ishte i përani demonjake. Ato që merën me janë prifteri katolik që merren me egzorcizmin e din që një nga manifestimet demoniake quhet infestacione demoniake, domethënë ka një prani i djallit. Atë nga gjithë këtyre elementet aty ka pas një prani i demonit. Parasysh se ai ishte demoni, ai ka pas një shpirt demoniak. Ai kishte një urrëti për Zotin, ai kishte urrëti për klerin, ai kishte një urrëti për çka që u flikte për Zotin. Edhe në përshkrimet e tija, domethënë në për gatë kohës që përpara se të përgatiste këtë sulmin e madh ndaj besimit në ka shkrime që thotë të goditet feja, të goditet kleri, të goditet besimi, të çrregjoset, pamshir të goditet, pra kishte një rrëti demoniake. Një gjë që mundosh me has është një libër i Nietzsche's që quhet Antikristi, vetëm ai libër nuk ka logjikë. A e vetëm urrejti, është vetëm urrejti, a një vjellë, si prej, është një si prej lavë që del nga një vulkan i mbranshëm, i një rrët demoniak. Stefan Zweiku ka një liber, Stefan Zweik, që ka shku për Nietzsche, dhe thot e kishte gjithë shajet e një rrët posedum. Nuk durot e kishte një dhe ju prishte temperaturë, ju prishte qefi, kishte një dhe pezmatimit, për që e është tipike demonve. Ate që ka një rast tjetë tipike, në lidhe me këtë, është fundi këtu në shpive, nuhan si përfundojnë. Edhe shpia në Vrhoc është përfundojnë që në lutjet. E kanë marrë ungjëllorët protestant edhe të gjithë ditë. Është një salë, pikërisht në atë salë ka projektu tragedinë shqiptare, në atë salë, gjithë ditë, ungjëllorët, lusin Zotin, në atë salë. Është shajet triumfit. Zoti është hakmarë, si në kuptimin e ti, është gjeloz, është shqimi në shajet, të lenë ko për do ko, më dhe më pa të rëgonë, jo, vendosë nuk vendosë ti. Ashtë një psalm që ka një fjalë shumë bugur, që thu se Zoti shëpris lartit me sëmi poshtë, e thu qka ka njerëzit që bëjnë komplote, pse të razohë njerëzit, i shkel me kam Zoti më zdo koshë, tep ko, pa më dhe i të banë zero.
E po t'ja shif veprën e vehorit sa ta shtrup ti e përmendsh emrin. E po t'ja shif e veprën e tij nuk ka më një gjë pozitive, që më thotë ky njeri ka bën gjë pozitive. E si shej, e fundit shej, është që Zoti ka shku në shpinë e ti, e ka marrë edhe aty ngrihet kulti emrit ti për ditë. Shej e triumfit. Me kenë kishte shku në shpijet e tjerve. Ai ka shpall luft, ka shku në shpiti. E kjo ja ka këtu përgjigje. Faleminderit shumë që ishe. Marcel Hilja me neve sonte. Faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit. Faleminderit. Shikues të nderuar, gjendemi në katedralen këtu në Prishtinë. Kemë ardhur ta zhvillojmë një intervistë lidhur mbi fenomenet paranormale që ndodhin tek varrezat e ish liderit komunist Enver Hoxha. Jemi këtu sonte bashkë me Monsinjore Don Luzhigjin. Do ndosh faleminderit që pranove intervistën. Me shumë kënaqësi që të jemi së bashku dhe ta japim një porosi. Kemi ardhur të zhvillojmë intervistën lidhur mbi fenomenet paranormale që ndodhin tek vurri i ish liderit komunist Enver Hoxha. Na thuaj për çka e vizitoi Nëna Tereza Shqipërinë në vitin 1989, sepse shumë njerëz thonë që ajo kishte një ftesë nga komunisti Ramiz Alia dhe Nexhmije Hoxha. Po, është vërtet, unë ftesën zyrtare të atëherë Ramiz Aliut e kam pa me sytë e mi, e kam pas në dorë dhe kam edhe kopje dikun. Nëna Tereza ma tregoi në Kalkut, se unë shkova pas vizitës së saj që i bëri në Shqipëri 4-5 ditore me 13, 14, 15 dhe 16 gusht 1989, shkova për ta vizituar sepse Nëna Tereza atë ishte në gjendje jo të mirë, bile për shumë çka ishte edhe në gjendje kritike në Kalkut. Dhe me atë rast, Nëna Tereza ma tregoi ftesën zyrtare që ja kishte drejtuar Ramiz Aliu: jeni të mirë se ardhur në Shqipëri, Shqipëria ju dëshiron shëndet dhe ju pret me dorë e me zemër të hapur. Nëna Tereza ishte shumë e lumtur për vizitën që i kishte bërë dhe ishte e lumtur për këtë gatishmëri që i ipej, sepse ajo ninder hallet apo brengat apo shqetësimet apo vujtjet e mëdhaja i kishte pas pikrisht prej sistemit diktatorial komunisto-ateist. Se si që dihet, Nëna Loke, si që qënë të ajo, Drane, Bëjagjiu, Lindë, Bernaj, dhe Motra Age, prej vitit 1938 ishin në Tiranë. Dhe prej vitit 1928, kur se fundi janë pa dhe janë da për së gjalli në stacionin Hekurudhor në Zagreb, nuk e në pa ma. Prandaj, mendimi, dëshira, nostalgia, urata, kërkesat e vazhdueshme të Nanës Tereze, sepse Nëna Loke i shkruante s'pom del shpirti nga ngjegjyli, pat pa edhe një herë. Do të thonë, ka qenë një dramë, por Nëna Tereze, për mos ta njollosur popullin shqiptar, edhe diktatorial, e këto gjëra nuk ju ka folë botës dhe nuk ju ka, kurse mua më ka treguar, dhe fatbarsia është që kushurini im i parë, tash më i ndjeri, doktor Don Gjergji, ishte përcjellës, historian, ishte përcjellësi i vizitës në i vizitës së parë të Nënës Tereze. Dhe Papa John Paul II ishte gëzuar shumë. Nëna Tereze shkoi përpara se ta pranonte dhe ta realizonte vizitën, se shumë herë bante, shkonte për t'u këshilluar te Papa dhe tha: "Shejtri, Shqipëria me thret." Dhe Papa i hapi kritë, tha: "Së fundi, Nëna Tereze, pas ka ndodhur një mrekulli e vogël." Edhe Nëna Tereze atëherë tregoi rastin se Ramiz Aliu po e thret bashkë me Nexhmijen apo? Po. Atë dhe tregoj se atje nuk ka asnjë kish aktive, prandaj ajo zdin se si t'i kalojnë ditët pa Jezusin Eukaristik, dhe Papa atëre i tha: "Merri, sa ditë do në të rrish, pak a shumë, tha, një javë ditë, merri hostit të shkuruara, kështu që ti
privatisht ku ngohesh me të bile ashtë edhe një anekdot shumë e bukur e Narës Tereze. Narës Tereze mendon të se kur të mërrinë në aeroportin e Tiranës, se do të kontrollojnë. Edhe atëre kishte një kuti e të vogël që quhet pisida, ku ruhët i shenjtnueshëm i sakrament Jezusi Eukaristik, fa vetë vetën. Nëse me pyesin, çka o kjo? Ata si komunista, ateista, nuk e din. Unë do t'i tham, është një bari pa të cilin unë nuk mundet. Dhe kjo ishte një ndër definicionet e bukura, unë pa Zotin nuk mundet. Po, a ka qenë paradoks, do nëllësh, vizita e Nënës Tereze në një vend ateist, komunist, është një paradoks? Po, është me një mënyrë paradoks, për në nënë tjetër e dëshmonë shpirtin e madhë, shpirtin e hapur, dashurin e madhe që Nana Tereze e kishte për popullin tonë shqiptar, pra dhe për Shqipërinë, dhe në anën tjetër dëshon dhe të jenë shaj apo plumbesha e parë e paqës, që populli të shofin se po ndodhë diçka. Ata u munduan në format ma zyrtare, të mbajnë e paraqitën se ashtë një vizitë private, ishte një takim që e kishte me ambasadorët, i vizitoj edhe dy spitale, spitalin e onkologjisë. Bile këtu e kam ve librin që e ka shkruar njeri prej mjekve të atëhershëm, doktor Lutfi Aliu, të cilit i kam ndihmua sa kam dit e sa ka pas nevojnë për pëllimin e këti librit, dhe e shkruan, thot se Nana Tereze ishte duk shumë e emocionuar. E emocionuar se gjendet në dheun e saj, e emocionuar se do të vizitoj se fundi varin e nanës Lokë dhe motrës Age, por gjesti kulmor ishte pikrisht vizita që ja bani varit të diktatorit Enver Hoxhës, ku Nana Tereze dëshmoj edhe njëherë fuqien e fes, e sidomos fuqien e dashuris edhe të faljes, se u gjënjëzua, u lut dhe për para se ta përfundon të këtë vizitë, unë dalë në heshtje për para varit e ti, dhe atëhere e trunditur, pas gjithë lutjeve që i bëri aty, pyti, e ku është varri i nanës Lokë dhe i motrës Age? Dëllësh, këtë gjush pëshherë flitet që në varrin e ish liderit komunist Enver Hoxha ka pas disa fenomene, kanë egzistu disa fenomene paranormale. Këtë e thëtë edhe një nga trupërujat e varrit e Enver Hoxhës, bile thëtë që 20 trupërujat e ti kanë qenë në psikiatri. Kanë përfundu në psikiatri sepse kanë dëgju zhurma dhe fenomene paranormale të këvarri i Enver Hoxhës. Me ardhen edhe vizitën e Nënës Tereze në Shqipëri dhe lutjen që ishtë bëtë të këvarri i Enver Hoxhës, flitet që aty gjithmon të ashtë mbretërën qëtësia. Sa e në vërtit e këtu? Pa, flitet kështu edhe unë kam dëgjua, për nuk do të shihyja në argument, se është një argument delikat, dhe ne nuk dëshojmë të flasim keq për askend, asë më tepër për të njerin e Enver Hoxhën. Bile, duhet të thëmë një detaj që më ka thënë vetë Nana Tereze, dërisa unë isha në gjuj dhe lutësha për shpirtin e Enver Hoxhës dhe për gjitha ta njerës të masakruar, për gjitha ta njerës të burgosur, për gjitha ta njerës të pafajshëm të cilet i ka pushkatuar sistemi i ti. Komunist, po. Nëzmija ndihe i shumë keq, ishte dukshëm e tronditur, dhe kure kreva lutjen, atëhere e mora për dore dhe i thash, burri juaj ashtë munduar të bëj diçka të mirë për popullin tonë shqiptar. Do me thanë, edhe armikun, edhe kundërshtarin, edhe personin që të ka shkaktuar dhimbjen më të madhen, ti del për lëkurës tane, hin në lëkurën e tjetrit, e përjeton dhimbjen e në zhmijes drit past dhe e ngushlar. Kja është gjest mirësie, gjest dashurie, e sidomos gjest pajtimi. Por gjatë vizitav se ti këtë taku shpesher me Nënën Terezë, gjatë vizitav tuat me Nënën Terezë dhe gjatë vizitav me përcjesën e Nënës Terezë, kushërinin tuaj, keni pos si biseda që ka pos një fenomen paranormal të këvori në Verhugjës, apo kështu diqka? Po, janë edhe disa fenomene për cilë, se Nana Tereze prej emocionove të mdhaja që kishte, pati probleme shëndesore, por nuk i të regoj askuj, ju të regoj vetëm rrethit të ngushte të motrave që e përcilnin. Dukshim ju ngritë shtypja tensioni. Dhe atëherë motrat zdinin shka të bajnë në Tiranë dhe si, atëherë u këshiluan, thirën Romën,
thirrën Washingtonin dhe thirrën Kalkutën, do më thanë tre kardiologët të cilët përse afërmi e për cilnin shëndetin e nënës Tereze, dhe ata i thanë, nevojitët që nëna Tereze ti merë këto barna apo këto ilaqe. Edhe njëra prej motrave, që ishte motra Ancila me prej ardhje nga Kosova, nga zymi i Hasit, i ka thonë doktor Lutfiut, zotri doktor, a mund ju të na siguroni këto barna po i nevojitët nënës Tereze? Po, dhe e ka bon gjestin që për këte s'du të flitet asgja. Dhe doktor Lutfiu thot deri sa ka shkru librin se ka mbajt shefcien dhe askujt nuk ja ka thonë. Mu ma ka thonë gojarisht, me një herë është lidhë me Ministrien e Shëndetësisë, e kanë vizituar Spitalin e Onkologjisë, Spitalin e Tuberkulozit, Nana Tereze shkurtimisht i ka përshëndetur, bile bënë përshtypje këtu, se si Nana Tereze për post përshëndetjes tradicionale me dorën në zemër, i përqafon, i përgdhel të smurët, që ka ishte një gjest që ata se kishin prit, a se kishin përjetu kuri prej një personalitet. Për Nana Tereze ka qenë nan zemër, nan shpirt, nan dashuri, nan e gjithë. E ka dhënë. Dhe doktor Lutfiu thot, ja gjetëm fatbarësisht barnat dhe ja dhamë motrës Ancil edhe për cilësve, e kështu që Nana Tereze asë nuk e ka ditë, pra pa vjen prej ka i kanë marë, ku i kanë qenë këto barna. Po, e gjithësësi, unë kur shkova në Kalkutë gjeta në spital. Jo mirë me shëndet. Mun kanë thënë mjekët ku kom rria atje 5 minuta vizit. Thash 5 minuta vizit me shkue prej Kosovës e ishë Jugoslavisë atëhershme në Kalkutë. Unë nuk u këndrështova, thash, në regull, unë i përmbahem asaj, sepse aparatura me cilin e përcjellnin mjekët e vendeve të ndryshme, nuk ishin vetëm prej Indijës, kishte prej Amerikës, kishte prej Romës, kishte prej vendeve tjera, bile e kishin zbrazë, thuja se një katë të krejtë spitalit që mos me pas asë një gjasë teorike për ndonjë infektim, dhe në përmes aparaturët e përcjellnin. E tash, Nana Tereze emocionua duk shumë kur me pa, me përqafoj, me pyste për shumë qka. Unë e kisha drojnë të i ditë se qëfarë është gjendja asaj shëndetësore, mas për i shkaktoj ndonjë i telash, edhe, si thot populli me bishtë synit, nisi e këqyra orën, e ma mori menja se kanë kalua ta 5 minutat e famshëm, ishin 7-8 minuta, po ajo e hetoj, e ka qenë veshguse e jashtëzakonshme, me përkdhelte, me përqafonte, me dëgjonte të rahunit e damarve të durve të mija, dhe kur e pase e shikova orën, më tha, qka po gutësh? E tash me i thënë se më kanë thënë mjekët, nuk ishte gja e bukur, ajo, thash, unë do të rri 10 ditë, ka marrë për ty, ka marrë me të përshëndet në emën të Imzotnik Prelës, në emën të kishës tonë, në emën të popullit tonë, të Kosovës me dëshu shëndet, të kam sjell 1 milion lireta, e disha se nuk i pranon ajo për të varfërit e tu, e ishte dhe letra i peshkit, e kështu, dhe shtë ata kutoj që ajo mos ta ketë përshtypjen se tashti për arsy të gjendjes saj. E ajo në stilin tipik të nanave tona më thot, qka din mjekët jeta, nuk është ndorë të mjekëve, po ndorë të zotë, dhe nalë edhe pak, dishe si, u mundova të nxirrem nga kjo situatë, nejta edhe 2-3 minutë, do më thonë, i kaluan 10-12 minuta të vizitës, takimit të bisedës, dhe dola. Dhe dola me një ankes të ju thëmë mjekëve, falli se une dhe isha të dalë, por tha, e kemi për cilë zdo gja në mënyrë të mrekullueshme. Dhe jo vetëm se nuk i ka bënë dëmë, nuk i ka bënë keqë, por gjatë kohës sa ti ke qenë me te, shtypja ka qenë optimale. Rallë herë Nana Tereze e ka pas shtypjen kaqë të mirë. Dhe me thonë, është e vërtet aje që flitë që Nana Tereze ka vizitu varën e Enverhojgjës dhe ka bërë disa lutje aty. Po, ata ma ka vërtetu vetë. Dhe prej atyre lutjeve, kërë është këtën Kalkutë nuk është ndi mirë, kështë të pëthuti? Nana Tereze ka qenë dollëndyshja e parë e demokracisë. Nana Tereze ka dashtë të japë
një porosi, e porosia ka qenë e paqës e pajtimit. Sepse mas shemjes së diktaturës ka mund të ndodhë tragedia në tragedi, që njerës t'i hakmerën njëri tjetit, ma ke ba, ta kom ba, më ke burgosë, më ke vra, më ke pushkatue. Nëna Tereze, me gjestin e saj të lutjes të vari i Enver Hoxhës, e dha një porosi publike. Nuk mund e keqja ta mund të keqen. Duhet të falim dhe të kërkojmë falje. Gjëra tjetër ishte që me Ramiz Alijun, ajo bisedoi, edhe Ramiz Alijut i tha, unë shërbej krejt botën, të gërbullurit, ata që jenë buzë të vdjekurit, të harruarit, të varfurit, ndër më të varfur. Tha, duhet edhe në Shqipërinë tonë të bëjnë të njëjtën shërbim. E Ramiz Aliju unal dhe pas një mendimi të shkurt tha, po, Nana Terezë, po ne jemi shtet i parë dhe i vetmi në botë me ligj, me kushtetut ateist, prandaj nuk është lejuar asgjë. E Nana Terezë tha, ju, a jeni prezidenti i Shqipërisë? Po, atëre nërone ligjin, nërone kushtetutën dhe bani mundësinë. Kështu që praktikisht, kjo pati edhe efekt pozitiv në rjedhën e ngjarjeve, se qysh me janar me shkurt të vitit 90, erdi ftesa dhe Nana Tereze u këthyje rishtas. Pasi u rikëmb në spitalin e Kalkutës, ajo më zëshpriste e rastin që të delë pe i spitalit dhe të kthehet. Dhe Nana Tereze, kur shkon të në Shqipëri, ju thonë të motrave, bashkëpunëtorve, mos me pytni kur kthehem. Pra ndaj përmalljen, gjithë dashurien që e kishte akumuluar në zemën e saj të madhe, atëhere kryetari i Akademisë Ylli Popa, tashmë i ndjerë, e ka shpreh me një fjalë, me një fjali të bukur që gjindët në këtë libër, me një gjoks të vogël gjindët zemra e madhe që e ngrohë marë botën. Që është Nana Terezë? Po, Nana Terezë. Më në qëfar gjuhë e keni bisedu, do në lësh me Nana Terezë? Nana Terezë existon të që të flasë gjithë një Shqip, ka dale, gjdo gjë kupton të mirë, atë këtu i mungon të ndo një fjalë në komunikim, por bile me të regu edhe një ndarje shumë simpatike, se unë kur shkova dhe isha i brëngosur, i shqetsuar, a do të mbijetoj në vitin 1989 dhe atër planifikuam edhe gjëra tjera për pajtimet e gjaqeve të cilat i kishim të planifikuar që do të fillonim me 90-ën, fillova të i tregoj shumë gjarje. Ishte situata dramatike në Kosovë, unë i tregova kryesin gjarjet pozitive, atëherë Nana Terezë po më thotë, ke harunët, kam thonë, me masjel gramatikën, sintaksën dhe fjallorin shqipë anglisht. Po thonë për vetë për veti, që kam i përgjegjë, ishte në shtratin e spitalit, i droja mos është në shtatin e vdekjes, unë ala pak, Zoti ma dha këtë mendim dhe për i thonë, Nana Terezë, ti e fletë gjuhën e Zotit, që është gjuha e dashurisë të cilin e kuptonë në barbota. Pra ndaj s'ke nevoj të mësojsh, se a thoshte duhet të flasë gjuhën si fletë tash populli im shqiptarë. Të përdojnë gjuhën e njësua, se kishte hetua dalimin që ka qenë prej njës e fëminisë e saj. Dhe ti e fletë gjuhën e dashurisë të cilin e kuptonë mbar bota, pra dhe bota shqiptare. Përgjigja ime ju i pëlqeu shumë, me kapi, me përqafoj dhe me mbajti për nuk di sa, ndoshta një minut, dy minuta, dhe kur u ndam dhe u largum për i përqafimit, e sho sytë e saj të përlotur, ftyra e saj plot me lot gëzimi, që se fundi, edhe populli shqiptar do ta kuptojnë gjuhën e dashurisë, që është gjuha e Zotit, që është gjuha e Nanës Terezës. Je prifti që e ke taku në momentet e fundit të vdekjes, nëse zgabuam. Të kujtojmë fjalët e fundit para se të vdesë në Nanës Terezë, cilat ishin? Po, aty ka qenë prifti i cili ka insistuar që të merret kungimi e Eukaristia, pa cilin Nana Terezë s'ka dashë të jetoj asë një moment, bile ashtë një ndarje shumë interesantë dhe simpatike. Kardiologu, kryesor
ishte hinduist nga Kalkuta dhe ai nuk dinte emërtimin si të thuhet kungimi, por ju thoshte motrave, sillne atë kutijen që Nana Tereza atë shumë e do. E motrat habitën hutohet në atë moment kutia, a është kutia e barnave, a është në një kuti tjetër, i thojnë, doktorit, nuk dim çfarë kutie. Dhe ai e definon, thot, kutia të cilën Nana Tereza kur e shikon, është e qetë dhe e lumtur. Dhe atëherë ja sallën, erdhi prifti dhe e kungoi, dhe simbolika tjetër e mrekullueshme që ndodhi, në atë moment u ndërpre rryma në krejt Kalkutën, dhe në atë moment i vetmi rast kur agregatet nuk funksionuan, sepse automatikisht agregatet dhezëshin kur ndërprehej rryma. Bile, hera parë në jetën time në vitin 1989, kom dëgjue për agregat dhe kom pa që ka do me thonë, ndërprerja e rrymës së rendon dhez agregatet të cilët punojnë. Pra, në terrin e Kalkutës, Nana Tereza u bë drita e jetës, drita e shpresës dhe kaloi në amshim. U kthye, si thoshte ajo, në shtëpinë e atit. Ti do të thonë sigurisht ke qenë momentet e fundit, Franca. Janë në ngjarje, janë përjetime të cilat me kënaqësi i shpalosi edhe për ata që na dëgjojnë dhe na përcjellin për të parë dhe për të mësuar se si paqja dhe pajtimi nuk mund të vinë pa falje. Se si liria dhe demokracia është një kulturë, është një traditë, është një qytetërim, nuk është që ti ndrojmë ligjet, si ka thonë Nana Tereza edhe Rami Zaliut, a jo ti prezident, ndroje ligjin. Ligji ndrohet, për njeriu ndrohet vështirë. Dhe Nana Tereza me jetën dhe dëshminë e saj e ka tregu se fuqia e vetme që e ndron njeriu është dashuria. Prandaj ta përdorim ne këtë fuqi, ta përdorim ne këtë ligj, që është ligji i Zotit së fundi, ligji i dashurisë, që të bëjmë mirë dhe në përmes kësaj të bëhemi edhe ne të mirë. Por, Don Lush, ju si klerik fetar, besoni në fenomenet paranormale kështu në përgjithësi? Mund, ka raste që ndodhin, ka raste të djallëzimit, ka fenomene të cilat në mënyrë natyrore apo shkencore nuk janë të shpjegueshme, por për ne është e rëndësishme që ne besojmë në pavdekësinë e shpirtit, besojmë në jetën e pasosur, besojmë në praninë dhe dashurinë e Zotit dhe mundohemi edhe ne, por edhe gjithë ata që na përcjellin, t'i edukojmë dhe t'i frymëzojmë, t'i jetojmë të motivuar dhe të frymëzuar, e jo sida, por t'i jetojmë në stilin e Nanës Tereze. Dhe kjo është koha, pas 25 viteve të kalimit të saj në amshim, ta mishrojmë Nanën Tereze në mendjen dhe zemrën e çdo shqiptari. Kishe pas një mesazh për gjithë ata që besojnë dhe kanë frikën në fenomenet paranormale, çfarë duhet bëjnë? Të bëjnë mirë, të bëhen të mirë dhe s'kan nevojë të brengosen dhe të shqetësohen për fenomenet e tilla, as të tjerëve, as të vetvetes, sepse mjekimi që e ka zbuluar Nana Tereza është universal e ai është mjekimi i dashurisë. Unë të falenderoj shumë që gjete kohën, hapësirën dhe mundësinë që zbashku këtë të ndajmë disa momente të vizitës në Nënës Tereza në Shqipëri. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Shikuesve, natën e mirë, kaq ishte për sonte.